Mjetet për fotokopje i kanë hedhur jashtë. E shumë shpejt krejt kioskët do të largohen. Komuna e Mitrovicës ka marrë vendim për t'i larguar këto objekte nga prona publike, me arsyen se nuk posedojnë leje. Për pronarët, ky vendim është i papranueshëm. As është trotuara që pi pengojnë, as kur gjë heq. Nuk e dim arsyen për çka, kanë thonë për leje. Kena, ne kanë vazhdu, tash o aplikus, ne kanë vazhdu edhe tash na hjekon. Kundër është edhe Hasan Beloshi, i cili në këtë vend punoi 20 vite. Si pas ti, kjo që përbëhet është krejt e jashtëligjshme. Kjo është bo një shkele shumë e madhe. Të dhe komorë me 26 nëntin, a në realitet të të me fiksë, 70 ditë kom pritën për një rëtin të ti. Edhe kanë thonë, se të njerë kanë thonë, e si thrasim e telefon, e thrasim e telefon, që ka bëhet. Edhe në fund ka orë të sëtë. A fat për t'i larguar mjetet nga vendi punës kishen 2 ditë, por pronarët nuk bën as një levizje. Andaj, inspektoriatet ju desh të ndërhy. E drejtori inspekcionit në këtë komun, Hysen Hameti, tha se gjithçka u bë si pas ligjet. Shumica pronarëve këty në kiosk kanë bërë që ndaj kuvendit komunale. Kanë pi 2007-ës, 2008-ës, 2017-ës, dhe më thonë për dhe njënë kemi me emën e me bjemë që nuk kanë dorsh me pi obligime ndaj komune, atër komuna ka marrë vendim që t'ja u refuzën edhe t'ju jepën vendimi për largimin e këty në kiosk. Si pas Ahmetit, aksionet të tila do të ketë edhe ditëve në vijemë.